nuk ka asnjë problem me sigurinë e këtij pallati, certifikuar 2 herë në brenda 24 orë. Faleminderit. Unë jam banesë ministër. Ky banesa ishin dëshmuar me ikën. Zoti ministër, banojnë 140 familje me shtesë, me firmë dhe me buzëzë. Ekspertët nuk i kishin gjitha pajisje, zoti ministër. Po si më vetëm me fjalë kështu? Zoti ministër, ma që në shkutur asë përbund. Me proces verbal me firmë dhe me buzëzë. Ju banojnë 140 familje. Atëherë, i një të kushan ekspertët. Kushan të? Ju nuk i certifikoni dot, ju nuk jeni ekspert, zoti ministër. Zën rrat parë, zoti, kërkoj një falje popullit Lezhës për fryrjen dhe arrogancën që i bëre atje. Jo, jo, unë jam në shtetin qytetarve, banoj këtu, unë jam lindita me Italia, banoj në lagjën Bestinja, unë jam këtu për të mbështetur qytetarve. Të lutem, nuk ma tregoni ju punën mua, ju gjeni punën po i keni. Zoti ministër, veç me çeklish nuk certifikoni pallatin. Nuk keni për arrogancën.